Bujar Qërimi. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Faleminderit së pari që gjetët kohë, me qenë pjesë e emisionit Mirëmëngjesi, të e marrë parasysh edhe angazhimet e shumta që i keni tani me stërvitje dhe trajnime të shumta. Me kënaqësi. Atëherë ju përveç se jeni tani selektor i reprezentacionit handbollistik të Kosovës, ju jeni edhe ish handbollist. A mundem na tregu me na bëni krahasim për handbollin në kohën kur keni luajt edhe tani si trajner? Vështirë është me krahasu kohën e ish Jugosllavisë ku kom luajt unë apo gjenerata ime. Arsyeja e vetme është ana materiale. Ne kemi pas në atë kohë gjitha kushtet. Mirë po tash është problemi i financimit të klubeve apo të sportit në përgjithësi. Deshjet në atë kohën e kalume kanë qenë jashtëzakonisht të pritshme prej publikut edhe ka qenë pjesëmarrja e publikut jashtëzakonisht e madhe. Atëherë, ju tani një pjesë të jetës, veç se keni kaluar në Belgjiku edhe aty do thotë jeni marrë me sport, me handbollin përgjithësi, a mundet me u bën një krahasim mes handbollit të Belgjikës dhe të Kosovës, normal duke mos i marrë parasysh këtë anën financiare, këto kushtet materiale, po të marrë parasysh lojtarët, kështu vlerat e lojtarëve, talentat në përgjithësi? Po kisha thonë që parafërsisht është e njëjta, përveç disa në aspektin organizativ, është pak më mirë. Arsyeja është se edhe atje është amatorizëm, klube nuk ka profesionale, mirë po organizimi i klubeve është jashtëzakonisht i mirë. Shumë herët fillojnë me handboll. Fëmijët prej moshës 7 vjeçare vetëm fillojnë të luajnë fillimin e handbollit. Mandej klubet organizohen prej gjithë asaj rinie të rive cilët kalojnë në klubet e tyre e posaçërisht në përfaqësuesen e tyre. Në shumë raste kemi parë që ndoshta handbolli është më pak i favorizuar në krahasim me sportet tjera, për shembull basketbolli, futbolli, edhe nga ana e sponsorëve, bizneseve apo edhe nga shteti në përgjithësi, handbolli është më i lënë anash themi në këtë fushë. Pse po ndodh kjo? Pse handbolli ka mbetë ndoshta duke marrë parasysh që kemi shumë talenta të ri, trajner të mirë, lojtar të mirë, pse ka ndodhur kështu me handbollin? Duket se me një mënyrë kamet më mbrapa prej sporteve kolektive, arsyeja është objektive, është ona materiale. Mirë po edhe ndihma prej sponsorëve apo sidomos prej shtetit është pak më e ulët. Edhe pse në kohë të fundit janë gjëra të jashtëzakonisht të përmirësuara, unë po e shoh në kombëtare, janë organizuar pjesëmarrja e kombëtarës në shumë gara ndërkombëtare. Mirë po arsyeja më e madhe është se nuk problemi i vizave, problemi i daljes në arenën ndërkombëtare. Çdo herë problemi i pritjes në ambasada por me marrë një vizë, me marrë pjesë në turnire të ndryshme, bën probleme edhe më të mëdha. Sapo keni probleme me menaxhimin e kohës sa i përket trajnimeve, pasi që besoj që edhe keni probleme të shumta edhe sa i përket sallave, termineve, se ku me i kry stërvitjet. Sapo mundi me menaxhu këtë kohën? Është e vërtet. Si kombëtare duhet çdo herë me u adaptu në funksion të orarit që kemi në palestën e Pallatit të Rinisë, se është e vetmja sallë ku mundemi me ushtru në to kushtet e dimnit, se ne si sport kolektiv çdo herë garat i kemi në këtë kohën prej tetorit deri në janar në shkurt. Kështu që angazhimi i madh i gjitha sporteve në Pallat të Rinisë me një mënyrë e pamundson një orar të caktuar çdo herë të njëjtën kohë. A ka pas raste kur jeni dashur me i mbajt stërvitjet ndoshta me ndru sallën, jo në Pallatin e Rinisë, se me udhëtu dikon më larg, për shkak që nuk keni pas ndoshta termin të lirë për stërvitje? Po, në kampanjën e nëndorit e kemi pas këtë problem. Nuk kemi mund me gjetë termine në Pallat të Rinisë, na është dashur me shku çdo ditë në Mitrovic, me bë ushtrime, me u kthy, mas dite me shku, me u kthy. Është pak e vështirë, mirë po lojtarët e kanë prit jashtëzakonisht mirë dhe jemi adaptu prej kushteve që i kemi.
kohëve të fundit ka pas ndeshje të shumta të handbollit të Kosovës që besoj që është paraqitur në mënyrën më të mirë, ndoshta edhe për pak nuk është kualifikuar. Çfarë mendon që kanë qenë ndoshta ato problemet që nuk kemi mujtë me u kualifikuar? Është fjala për kampionatin botror 2023, se a do të mund të kualifikohet Kosova në ndeshjet që do të luhen pas vitit të ri apo jo? Ne ndihmën si kombëtare, ndihmën më të madhe e kemi prej klubeve, se aty burimin e lojtarëve e marrim në klube. Mjerisht klubet financiarisht nuk qëndrojnë as mirë po edhe ka ana e punës çalojmë pak. Po mundohemi me kombinu disa lojtarë që i kemi në diasporë, po me mund me kompletu ekipin sa më mirë edhe me kualitet sa më të mirë. Kemi atëherë edhe për zgjedhjen që është bërë pra për reprezentacionin handbollistik të Kosovës për ndeshjet e janarit. Do të thotë që ka shpallur të mërkurën lista dhe janë lojtarët që do të luajnë për botrorin 2023, ku Kosova më 5 janar luan në Prishtinë me Greqinë. Po ashtu me Greqinë takohet edhe me 9 janar në Kretë, ku do të diskutojmë tani pas pak, po e shohim listën e lojtarëve të cilët janë zgjedhur. Është Agon Bajshinovsi nga klubi handbollistik Prishtina, Kastriot Jupa nga Besa, Valjan Dedaj, Drenit Tahir Ukaj, Denis Terzici, Arti Luzha, Arbios Mushkolaj, Lueq Qune, Festi Mustafa, Driljon Tahir Ukaj, Lulzem Shabane, Haris Berisha, Florian Regja, e tjerë. Paska përmendim pra Bujara Mosa, Jon Muqolli, Leonard Gegaj, Sali Magjera, Egzon Gjuka, Liri Donzina dhe Shaban Zogaj. Po ashtu, pra, selektor kemi Bujar Qerimen, trajner Fatmir Muagjeri, Enver Tahiraj trajner dhe fizioterapist Meritom Ripa. Kjo, pra, do të thotë është ekipa komplet që deshta me i përmend të gjithë. Apo besoni që do të thotë është zgjedhja e duhur për me pas sukses në ndeshjet e janarit? Po kjo si mas zgjedhjes që kemi bo, është ma e mira e mundshme në këtë moment. Ndoshta ka diken që kemi lanë anash, mirë po për këtë moment kjo është ekipi që mundet me në ndihmu në kvalifikimet e janarit. Si po shkojmë përgatitjet për këto ndeshje, për ndeshjet e janarit? Përgatitit jashtëzakonisht mirë, kemi pas prej 15 deri me 21 Podgoricë kemi pas 2 ndeshje kontrolluese me Kuvajtin, 2 ndeshje të kemi fitu, mirë po çka është pozitive, kemi testu lojtar të ri, i kemi dhënë kohë të duhur edhe jashtëzakonisht mirë e kanë përfituar nga rasti. Pra për këto ndeshje kuptohet që duhet një përgatitje e madhe, po të dim pak a shumë edhe me kë është Kosova në tabelë dhe për momentin në çfarë vendi është? Kosova është në grup me Greqinë, Belgjikën edhe Turqinë. Në ndorë kemi luajtur 2 ndeshje, kemi luajtur me Turqinë në Turqi, kemi humbur 25-23, e në Prishtinë kemi luajtur baraz me Belgjikën. Kemi një pikë aktualisht, pretendimet janë të bojmë së paku 5 pikë, këto 2 ndeshjet në Prishtinë të fitojmë, mirë po punën jemi duke e bo. Shofim në janar, nëse s'kemi lëndime, apo situata aktuale e Covidit, duhet me marë parasysh, se para 2 ditës kemi pas një lojë miqësore me Malin e Zi, e kemi anullu për shkak të Covidit. Ka pasur pra tash ndeshjet që do të luhen edhe në Greqi, kuptohet që ne e kemi ende edhe problemin e vizave, apo kanë problem dikush prej stafit apo prej lojtarëve që të ketë vizë, pasi që e dim që ka pas probleme edhe me termine dhe me gjithçka kohëve të fundit prej ambasadave shkaku i pandemisë. Probleme nuk ka, arsyeja është se është lidhur me organizatën evropiane të handbollit, ata e obligojnë shtetin me dhënë vizat, besoj që janë viza afat shkurte, mirë po duhet kohë me plotësu dokumentacionin, me pritjet janë gjata, po nuk duhet me pas probleme viza. Kemi problem me udhtime, duhet me shku deri në Selanik me autobus, prej Selanikut duhet me udhtu me aeroplan, janë lodhjet e udhtimit. Sa ndikojnë këto udhimet ndoshta në energjinë e lojtarëve, pasi që janë
kuptohet rrugë të gjata deri në Selanik me autobus, pastaj prap fluturim, sa ndikon në energjinë e lojtarëve kjo? Ndikon shumë në aspektin fizik, ndikon shumë, mirë po atë punë e bëjmë duhet me qenë të gatshëm me përballu, se për 15 ditë kemi 4 ndeshje, 2 në Prishtinë, 2 jashtë, udhëtimet janë gjata, mirë po këtë e dim edhe para se me fillu e duhet me qenë edhe fizikisht edhe psikikisht përgatitur. A pritet që Kosova tjetë pjesë e kampionatit botëror të vitit 2023 me performancën e deri tanishme? Nuk është e lehtë prej me prit me thonë do të kvalifikohemi, do të mundohemi me bo më të mirën çka është e mundën prej ne, e këtë e them për arsye se po mundohemi me stabilizu këtë kombëtare, e në të njëjtën kohë me pru elemente të ri, por me përgatitur për një kohë pak më të gjatë. Çka do të thotë kjo me limit të reja, do të thotë lojtar të ri apo me moshë të ri? Me lojtar të ri e me moshë të ri. Që me i përgatit do të thotë që t'jenë... për garat ndërkombëtare, për ndeshjet, se është një përgatitje pak më specifike, sa i përket lojës, fitores, shumë gjëra tjera, se rastin e fundit e kemi pas me Belgjikën, e kemi pas sulmin e fundit për me fitu ndeshjen, mirë po momentet janë asisoj që është pak ma vështirë me i vendosë momentet e fundit. Si është energjia në përgjithësi në gjithë kombëtarën, edhe mes lojtarëve edhe mes juve stafit në përgjithësi, është energjia e mirë që para se me shku me i zhvillu ndeshjet? Është energjia jashtëzakonisht e mirë. Këtë energji e kam pa në muajin mars, kur i kemi pas 2 ndeshje me Romaninë. Është e njëjta energji. Tash presim me 2 janar me u bashkangjit edhe 5 lojtarë që mungojnë. Atëherë kombëtarja është shumë më komplete dhe është shumë më performante. Do thotë ju jeni pjesë e kombëtarës prej këtij viti? Prej muajit mars. Prej muajit mars, deri tani a keni mujt me pa ndryshime prej muajit mars deri tani në kombëtarën përgjithësi? Ka ndryshime të vogla, ka ndryshime janë të rëndësishme sa i përket repartit të mbrojtjes, mirë po ka edhe ndryshime të vogla në sulm, ku momentet caktume e dim që ka bojmë, edhe mundohemi ato me i shfrytzu sa ma mirë që është e mund. Po ndalemi pak edhe tek Superliga kosovare në handball. Çfarë mendimi keni duke i lënë anash ndoshta pak këto problemet financiare që i cekëm që janë gjithmonë prezente në klubet handballistike të Kosovës, po si e shihni Superligën e handballit në përgjithësi në Kosovë? Mjerisht, apo fatmirësisht e kemi një ekip që dominon 10 vitet e fundit është Besa e Pejes, e konkurenca është e pak ma e vështirë edhe për te, se çdo herë, çdo fitore ka me një farë mënyrë më të lehtë, dhe tash kom pa që disa klube kanë fillu me organizu, edhe ka aspekti financiar, edhe ka aspekti lojtarëve, mirë po në atë moment kur Superliga e ka një nivel prafërsisht njëjtë të klubeve, atëherë sigurisht edhe kombëtarja ka me qenë më e fortë. Pra, përmendet që edhe klubet kanë bo një ndihmë që reprezentacioni me qenë në nivel, ndoshta tash. Klubet janë baza e kombëtarës. Pa klube nuk kemi mundësi të hecim me një farë rrugët shpejtume. Nëse klubet janë në nivel më të ulët, edhe financiarisht, edhe në aspektin organizativ, ne kemi pak më vështirë me performu. Sidomos në diaspor nuk kemi aq sikurse që ka futbolli, shumë lojtarë, ne i kemi disa, mirë po ata janë të pakt. A mendon që duhet të investohet më shumë në sportin e handballit në përgjithësi në Kosovë? Unë besoj që është një prej sporteve kolektive që mundet me mëri rezultate më të mëdha. Nuk po e krahasoj me judon, mirë po prej sporteve kolektive ka mundësi me mëri rezultate shumë më të mira. Duke marrë parasysh që shpresojmë që në të ardhmen e afërt edhe të mos kemi probleme të përafërta me këto që i keni për momentin sa i përket stërvitjeve edhe hapësirave se ku të kryen stërvitjet, ka plan ndoshta për diçka që mundeni me pas diçka, një vend për stërvitje që mundeni me shfrytzu vetëm si sporti handballit për shembull?
junior, senior, pasi që e dim që ka shpesh probleme. Besoj që më aktualisht nuk ka ato kushte me i bo. Qëllimi është i parë, tash projekti i arshëm i federatës është me kriju një akademi, ku do t'i mbledhim gjithë lojtarët e ri, po mendoj lojtarët e ri prej moshës 10 vjeçare deri në 17, 15 sigurisht, por me i grumbullu e me ofru kushte më të mira edhe të punës, edhe të vendosjes, edhe në çdo aspekt. Mirë po një qendër ku mundemi vetëm me praktiku lojën e handbollit, këtë kohë nuk e besoj që ka mundësi. Sa është interesimi prej fëmijëve apo prej prindërve të fëmijëve për sportin e handbollit? Disa klube ka interesim jashtëzakonisht të mirë. Sidomos unë kam informata që te vajzat është më mirë, ka më shumë të interesuar. Edhe te djemt, mirë po kjo punë krejt varet prej klubeve, mirë po edhe prej prindve. Prind duhet me sakrifiku kohë të gjatë, me i qunë në ushtrime, me i marë, me në udhëtime, ka nevojë edhe për angazhimin e prindve. A mendoni që edhe sistemi i shkollës, ndoshta lënda edukatës fizike për shembull ndikon që me u zbulu një talent në çfarëdo lloj sporti? E tash më kthejt në atë kohën unë kur kam luajt, atëherë ka qenë jashtëzakonisht klubet e kanë qenë të lidhura me arsimtarët e edukatës fizike, ata e kanë bërë një orë apo 2 orë një javë, e kanë bërë një orë zakonisht një javë, me i mbledh, me ju tregu lojën e handbollit apo të basketbollit, volejbollit, e fëmijët apo të rit e kanë zgjedhur cilin sport kanë dashur, e ka qenë ndihmë e madhe shkolla dhe arsimtarët e edukatës fizike. Po pra, po bëjmë apel edhe tek të gjithë profesorët dhe arsimtarët e edukatës fizike që t'i stimulojnë ndoshta më shumë që t'jenë fëmijët më aktiv, zakonisht në shkollat tona kur është ora edukatës fizike, zakonisht e kanë kështu atë kohën e lirisë, që zakonisht kanë qef me shku edhe me kalu ndoshta kohë pa bëndë një aktivitet ndonjëherë. Kështu që është mirë që edhe ora edukatës fizike të mbahet si ora edukatës fizike dhe të mësohen sportet të ndryshme, për shembull, ne kemi mësuar për shembull handball, gjuajtjet edhe disa gjëra që prej aty ndoshta janë zbulu talenta të ri. Po, aty është burimi, se aty i jepet një pasqyrë e çdo sporti, nuk po flasim vetëm për handball, tash jemi për handball, mirë po edhe basketball, edhe volejboll, e iniciojnë por me zgjedh sportin që dëshirojnë apo kanë aftësi më të mira, njëjtën kohë ja mundsojnë të rive të jenë më aktiv. Se ditën e sodit me këto telefona, me aktivitetet tjera nuk po shifet, nuk po thëmë vetëm në Kosovë, edhe atje ku jetojnë në Belgjikë është e njëjta situatë, është telefoni, gjitha këto lojnat në rrjetet sociale janë jashtëzakonisht aktive, e është mungesa e madhe e sportit. Ne po i falenderojmë shumë për gjitha informacionet që na dhat rreth handbollit në përgjithësi, edhe përgatitjet e kombëtarës së Kosovës për ndeshjet e radhës, dhe ju urojmë shumë sukses dhe shpresojmë që do të kualifikohemi në fazën e radhës. Faleminderit për ftesën. Do thotë ishte kjo intervista me Bujar Qerimin që folëm për